dhe lidhur me miratimin një rezolute për popullsin e Bosnje-Hercegovinës, pra për genocidin e ushtruar aty ndër vite, gjë për cilën jemi absolutisht dakord. Por më së pari, kjo na shtyn të mendojmë lidhur me historinë tonë dhe viktimat e shqiptarëve. Kërkova zyrtarisht në konferencën e kryetarëve që parlamenti i Shqipërisë të mbajë një seancë përkujtimore për 27 qershorin, që është dita e genocidit mbi popullsinë shqiptare të Çamërisë. Një seancë përkujtimore nuk është bërë ndonjëherë zyrtarisht, ndaj është rasti që të gjithë forcat politike të bashkohen dhe të kemi mundësi që të përkujtojmë dhe të nderojmë historinë tonë. Më së pari viktimat tona, viktimat e shqiptarëve të Çamërisë dhe duke respektuar një vendim të Parlamentit të Shqipërisë të vitit 1994 që sanksionon 27 qershorin si ditën e genocidit mbi popullsinë shqiptare të Çamërisë, të kemi mundësi që të gjithë bashkë ta nderojmë dhe ta përkujtojmë këtë datë. Zonja Doda, për sa i përket presidentit, do të ulni tryezë në Partinë Socialiste për të negociuar për emrin, për profilin? Absolutisht, do duhet që të ulemi të gjithë me njëri tjetrin, edhe opozita, edhe me majorancën, majoranca dhe pakisa do duhet të bashkëveprojnë, do duhet të bashkëpunojnë për gjetur emrin më të mirë për në kryet shtetit. Ka patur disa kritere, se cila nga forcat politike ka parashtruar kriteret e saj. Unë vazhdoj mendoj që presidenti duhet të jetë njëri politik, sepse duhet një institucionet, duhet të ketë besushmërinë e palëve. Nuk është thjesht privilegj pra diçka që e jep majoranca opozitës, është një detyrim kushtetues që të shkoj me 3/5 me shumicën e cilësuar në kuvend të jetë një person i cili ka mbështetjen dhe ka më shumë vota se sa ato të majorancës, ndaj në 3 votimet e parë duhet patjetër të gjejë një emër i cili i jep nder vendit, po ashtu ndihmon në zgjidhjen e krizave. Nëse do na kujtohet që ka vetëm votat e shumicës parlamentare, atëherë besoj që nuk është rasti, sepse kjo është mbyllja e debatit, nuk është fillimi i një procesi negociate dhe bisedimesh. Mund të jetë një president që zgjidhet vetëm për të eliminuar krizën parlamentare, por nuk është një president i cili është kreu i shtetit dhe përfaqësues i unitetit popullit. Ndaj absolutisht të duhet që të gjithë të gjejmë më të mirën. Ju si grup parlamentar do të ulni pavarësisht vendimit të grupit të PD-s? Ne kemi vendimet tona dhe absolutisht do ulemi dhe nuk besoj edhe se mund të ketë një vendim tillë nga ndonjë grup parlamentar. Ne këtu jemi për të bërë më të mirën. Nuk duhet këtë procese bojkoti dhe nuk duhet këtë parakushte se mund duhet jemi të gjithë të ulur për të gjetur më të mirën për kreun e shtetit. Ju kujtoj që ky parlament ka një histori të saj, dhe unë mbaj mend të paktën prej shumë vitesh dhe e di se si kanë qenë gjithmonë negociatat e presidentit. Ka gjithmonë një proces i cili duhet të instalohet mes dy palëve, duhet të fillojnë bisedimet mes palëve dhe të kemi mundësi që të gjejmë një profil shumë të mirë dhe që i jep besim të gjitha palëve, si pakicës, ashtu dhe shumicës në parlament. Faleminderit. Ju faleminderit ju.